We will not be held responsible for any hearing impairments or damage caused to you from excessive exposure to this sound. Jam Sali Berisha. O budallaj. Rritu shpejt të kapësh kokën e fishmit, se do të hanë të tjerët. Ure, ke parti në një krim të dali vetë nga molla? S'ke parë gjë akoma dhe kjo pasi shaka. Ekzorcizmi plako, do thua ti pse ç'ne nga kujtove. Ne kemi folur njëherë për to. Ban mend? Në një nga podcastet e para që kemi bërë bashkë me Andin, kemi folur rreth ju keni hedhur iden rreth ezoterizmit e tjerë. Për to të mbi natyrshme, kulte, konspiraci, çdo lloj gjëje që le të themi është jashtë këtij common sense-it normal që kemi ne në përditshmërinë tonë, domethënë. Dhe të bëjë pak mikrofonin plako kur shlet më bën eko. Rosh. Po ditë të fundit nga më futur në një rabbit hole, domethënë që është kjo santeria, po e ke parasysh, është ajo feja që kanë çuar skleverit afrikan në Amerikat, në fillim në Kuba dhe pastaj duke përhapur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku edhe ka lulëzuar goxha, domethënë që ato shpirtra që këta i donin dhe i luteshin, i kishin idhuj, domethënë, i kamufluan gjatë kohës së skllavërisë me shenjtorët e krishterimit, në mënyrë që mund të vazhdonin të praktikonin fenë e tyre, që you gotta give it to them, është ide shumë e bukur. Edhe më duk shumë gjë interesante, unë e kisha parë vetëm në podcaste të tjera, për shembull ku tregon Joey Diaz që është fani, kisha parë për filma, po asnjëherë nuk kisha hyrë ta kuptoja se çfarë ishte dhe pse ishte, domethënë, edhe mbasi e kuptova se si funksiononte, kishte edhe shumë video, domethënë që thoshin është feja e djallit, janë demona, këto nuk janë saints, nuk janë shenjtorë që i kanë idhur njerëzit, por në të vërtetë janë shpirtra të ligë që të detyrojnë të bësh gjëra që pasi nuk duhet të i bëje. Etj. Normalisht e ke parasysh si është YouTube-i, sa herë futesh në për to vrimat kështu, domethënë, normalisht do të nxjerrin të tjera video që i përshtaten këtij lloj formati. Edhe ndër të tjera fliset edhe për ekzorcizmin, për largimin e shpirtrave të këqij, ose më saktë në pjesën e santerias, edhe për largimin e shpirtrave të tjerë, jo domosdoshmërisht të këqij, po thjesht nga që ishte një shenjtor ose një nga këto idhujt afrikan, të kishte në pronësi, domethënë, që i quheshe ti i korrespondoje këtij idhulli, domethënë, kështu që nuk mund të merrte një tjetër, që është një çik fucked up, domethënë, për atë që e besoj. Gjithsesi, sa për hyrit, domethënë, kjo ishte backgroundi, domethënë, që pse unë interesova kaq papritur një ditë rreth ekzorcizmit. Po me thënë drejtën, këtë santeria nuk është se kisha dëgju, por gjëna të tilla njoh, sepse për shembull këta afrikanët, të cilët janë transportuesi sklever nga Afrika veri perëndimore për në Amerikë, me vete kanë marrë edhe mitet e tyre dhe fenë e tyre, dhe feja e tyre është, si më thënë, animiste, është fe e paraardhësve, po edhe fe e idhujve, dhe e praktikojnë shumë magjinë e zezë, magjinë e bardhë, dhe gjitha format e tjera. Për shembull, magjia voodoo, që njihet sot në gjithë. Santeria është kjo fiks kjo gjë që po thua ti tash, thjesht këto shpirtrat i kanë të kamufluar me shenjtor të krishterë që ti kamuflonin gjatë kohës së skllavërisë, asnjë gjë më shumë. Po kuptoj. Edhe desha të them këtë që voodoo për shembull është një rit i atyre skleverëve të Haitit, të cilët e merrnin i banin ato ritet e tyre, ose vetë fjala zombi vjen nga Haiti, nga ish afrikanët që rrinë aty si sklever të morën fenë e tyre, dhe këta mendonin se të vdekurit mund të ngriheshin nga varri dhe që ata të mos ngriheshin duhet bënin rituale të caktuara etj.
Po për këtë që që krishtërimi mbivendoset feve tjera, kjo nuk është vetëm me afrikanët, kam përshtypjen që edhe vetë në Afrikë krishtërimi e përdor këtë, domethënë i përdor besimet vendase në mënyrë tillë që ti mbivendoset më lehtë dhe të bëhet i çik më i pranueshëm për popullatën lokale, edhe pse nuk përputhet 100% me dogmen apo me doktrinën kishtare. Po kjo ka ndodhur edhe në vende tjera, kjo ka ndodhur në gjithë Europën, për shembull Shën Nikola ose Santa Claus, ose thjesht pema e Krishtlindjeve është rit gjermanik pagan, ose rit e tjera, mund të flasim edhe për rit e ilire, mund të flasim edhe për vende të cilat mund të kenë qenë vende pagane, si me thënë vende të mira, cilave është mbivendosur një kult i krishterë, për shembull ku diun Kisha Laçit, që mund të ketë qenë për shembull paganët, po themi në kohë të ilirëve ose ku diun të pellasëve, besonin se vendet lartësit, malet, kishin një energji ndryshe dhe aty krynin ritualet e tyre, për shembull orakulli, Dodon ose këto ishin gjithmonë në pika të larta. Dhe nëse e ve re tani, kryqet vendosin gjithmonë pikat larta, teqet bëhen nëpër maja mali, sepse është një besim i lashtë, sikur aty ka disi më shumë energji të mirë. Ndoshta ata nuk e thojnë energji, po ashtu mendohet se kanalizohet. Edhe shumë festa tjera, për shembull festa e Shnapëremtes, e cila është thjesht fest pagane e verës, por e transportuar ose Çfarë është Shnapëremtja, se nuk e kam parasysh. Shnapëremtja është diku nga prilli ose nga maji, edhe presin 100, që është thjesht vjen nga paganizmi, si me thënë feste bollëkut e verës të mirave që të sjell vera, edhe është nuk kemi të thaj për shkak. Sot që ne flasim bashkë e regjistrojmë këtë, domethënë është dita e verës, që është po ashtu festë pagane. Domethënë unë këtë Shnapëremte nuk e kisha parasysh. Kemi ne nga veriu ndoshta, po më duket edhe nga jugu është Shnapëremte, është Venera, Veneranda, që është në latinisht, që i përputhet të premtes, për shembull dita e premte është Venere dhe Venere është Venusi, perëndia e bukurisë ose dashurisë romake, kështu që është edhe në kultura tjera, në kulturën romake shumë koncepte janë përthithur nga krishtrimi. Ose edhe thjesht ditëlindja e Jezu Krishtit 25 dhjetori është ajo festa, ja harrova, Sol Invictus, dielli i pamposhtër. Festivali si ekuinoksi ose s'është ekuinoksi, solstici. 4 ditë pas solsticit, aty ku dielli është në pikën e tij më të ulët, aty ku dielli fillon të rikthehet dhe të rilartësohet, dhe paganët e festonin këtë si dielli i pamposhtër dhe ju mbivendos Krishtlindja, kështu që është e kuptueshme për mua që kjo ka ndodhur edhe atje në Amerikën Latine. Për t'ju rikthyer asaj që the ti, në Amerikën Latine, për shembull në Meksik, kanë edhe rite të çuditshme siç është Santa Muerte, që i falen vdekjes, e kanë bërë kështu si shenjtore të krishterë, që është thjesht një rit pagan. Edhe rite të tjera. Tani ajo Santa Muerte është thjesht rimishërimi i sakrificës njerëzore nga këto ofiset maja dhe azteke që kishin atë zotin kryesor Quetzalcoatl që gjatë gjithë kohës kërkonte sakrificë vdekje. Mund të jetë, nuk është çudi. Edhe lidhje me egzorcizmin që po flasim konkretisht, mendoj se ka i farë, edhe këtu ka mbivendosje, po edhe i farë konflikti ndërmjet krishtrimit ose feve monoteiste me fetë pagane, sepse fetë pagane, ata që i quajmë ne demon, ata i quajnë thjesht perëndi, ose si më thënë shprehje të ndryshme të njëjtës, ata kishin një vizion panteist të botës, domethënë mendonin se ekzistojnë shumë perëndi ose shumë shpirtra të cilët veprojnë në harmoni, në harmoni me gjithë universin dhe ti duhet i bësh sakrifica njërit apo tjetrit për të marrë diçka. E mendonin për shembull tokën, bollëkun e tokës, e mendonin si një humor, që nëse një perëndi ose një lloj shfaqje e perëndisë është e palumtur, atëherë ti duhet të bësh një sakrificë të caktuar. Këtë kemi pas edhe tek kultura jonë popullore, për shembull kurbanet,
edhe sot e kësaj dite ka njerëz që bëjnë kurban një kafsh kur duan bëjnë një ndërtesë të re, ose kemi tek mitet miti i rozafës për shembull që është një sakrificë njerëzore për të ngrejtë një ndërtesë. Dhe kjo ka qenë e rrënjosur thellë në popull sepse besonin që ndërtimet duhet kishin një farë si më thënë një farë riti, një farë tributi, në mënyrë tillë që kjo gjë, kjo shkencë ose kjo arritje njerëzore të realizohet ose për ura, për objekte të tilla. Dhe kjo ekziston gjithë Ballkanin. Se s'po i futem këtyre slavëve se nuk i njoh shumë mirë. Edhe kështu domethënë, por tek grekët e lashtë, fjala demon që e kemi ne, daemon, aty ishte thjesht shpirt, edhe mendonin se gjithë njerëzit kanë demon, kuptimin që ty të ndikojnë për mirë apo për keq. Ndërsa në krishtërim pati një prerje si me thik, si më thënë, ekziston vetëm Zoti, Perëndia, ekziston Jezu Krishti, ekzistojnë shenjtorët, por gjithë ta demonët e tjera, apo perëndit lokale, apo si mund ta themi idhujt cilve ju falen popullata lokale duhet të shemben, të shkatrohen. Kjo pati të mirat e veta, sepse nga një anë u zhduk ajo kultura e sakrificave njerëzore, u tha që Jezusi është sakrifica e fundit dhe nuk ka nevojë më për sakrifica njerëzore apo të kafshëve, por nga ana tjetër këto fe duke qenë thellë të rrënjosura tek kultura, tek mentaliteti njerëzor, e gjetën mënyrën të mbijetojnë në forma të ndryshme brenda krishtrimit. Dhe kjo mendoj se ka ndodhur edhe me ata të Kubës apo ku e diun. Tani nuk jam fut tamam tek egzorcizmi, po flas thjesht për perëndit dhe raportin e tyre me fetë monoteiste, se mund flas edhe për Islamin, për shembull, dhe Islami ka shumë koncepte të pagane që i ka inkorporu, për shembull, gjysmë hëna nuk ka lidhje fare me Muhamedit. Gjysmë hëna ka qenë një simbol i Astartit ose i Venerës ose i Afroditës, si i themi ne, ka qenë simbol i pjellorisë, por është marrë nga perëndëritë e hershme islame dhe është marrë si simbol ose kurbanet që bëhen, kurban Bajrami vjen nga Ka dhe një ide tjetër për të pjesën e hënës që është marrë si kundër përgjigje rreth si e ka i besimi i lashtë në Iran, në Persinë e hershme që i thanim ne. Zoroastrianizmi. Po, është ata kanë simbol dielli, domethënë, me ato gjën me krah që kanë, domethënë, edhe disa mendojnë që një shtys për hënën ka qenë edhe kundër veprimit, diçka e kundërt me atë. Po edhe mundet, edhe me që ma përmende, për shembull në Iran ka sot, Irani është një ndër shtetet më teokratike sot, edhe është një farë diktature, por edhe aty ka njerëz cilët e praktikojnë në mënyrë të fshehtë zoroastrianizmin. Dhe zoroastrianizmi ka patur të falurën 5 herë në ditë para Islamit, ose ka patur disa koncepte si flakën e shenjtë, cilat janë edhe në fetë lashta egjiptiane, ka patur koncepte që tani nuk po më kujtohen, po Zarathustra ishte profeti i tyre, kanë pas komplet bot kuptim tjetër në lidhje me monoteizmin ashtu si e kuptojmë ne sot edhe me nështrimin e njeriut. Kishin një farë koncepti të ndriçimit njeriut, edhe por du të them që ekziston edhe mbijeton edhe sot e kësaj dite, ata kthehen nga dielli dhe bëjnë ato lutjet e veta, po edhe në kulturën tonë për shembull, kemi Ka sa për informacion iranian që praktikojnë këtë, sidomos këtu në Gjermani, domethënë, mua më ka rënë rasti që takoj vetë mbi 10 persona të ndryshëm, domethënë, janë ata që kanë ikur si të përndjekur politik, që i përkisin monarkisë në kohën që ishte të lidhur me britanikët, pa ardhur ky revolucioni. Edhe këta vazhdojnë edhe sot e kësaj dite, kanë edhe tempo këtu në Berlin për shembull. Po shumë interesant, nuk e dija këtë, dhe kam përshtypjen që shahu e ka patur kështu si edhe për të legjitimu vetveten pozicionin politik, e ka leju i çik të zoroastrianizmin sepse ka lidh kulturën e lashtë iraniane me modernitetin. Edhe iranianët janë shumë krenar si popull, domethënë edhe tani në kohë të Islamit shiit, po edhe vetë si popull unë i respektoj sepse kanë një histori edhe të dokumentuar. Për shembull është një libër Shahnameja, flet për mbretërit që në kohën e Aleksandrit e deri në kohën e Mesjetës e deri vonë, kështu që
është një kulturë e lashtë. Sigurisht që është një kulturë që është zhduk sepse fetë monoteiste e kanë fituar, si më thënë, luftën ndaj feve pagane, por prapë se prapë ekziston si më thënë në taban një kulturë, ashtu siç ekziston në taban të kulturës tonë shqiptare një farë paganizmi, si më thënë, bio, për shembull kur betohen për këtë gur ose për drurin ose për diellin ose për bukën, janë gjitha elementet një farë kulture pagane që ne mund ta kemi pas dikur dhe ajo ka mbijetuar me copza dhe shfaqet në momente të caktuara. Edhe kështu domethënë sa për hyrje, pastaj nëse do mund të futem edhe te egzorcizmi. Po do kalojmë te egzorcizmi. Tani me researchin e vogël që bëra unë sot mëngjes të puna kur isha shumë bored një moment, domethënë ishte diçka që se dija për të pjesën e egzorcizmit, pavarësisht se e pritej si çdo lloj gjëje tjetër, normalisht është fjalë e ardhur nga greqishtja. Por ajo që se prisja unë ishte fakti që nuk kishte shumë lidhje me këtë heqjen e shpirtrave si fjalë vetë në bërtham. Si bërtham është lidhje me detyrim ose lidhje me betim. Edhe egzorcizmi vetë, domethënë anglisht kjo gjëja thuaj binding by oath, që do thot lidhje me betim. Edhe është një çik kështu kontra kësaj, domethënë aksionit ose portretizimit që i ka dhënë feja moderne apo të themi ose mbas paganiste. Me thënë drejtën, etimologjinë e fjalës nuk e njihja dhe po më duket interesante kjo që thotë ti, dhe është interesante me hulumtoj çik në greqishte, sepse ndoshta ka ekzistuar jo vetëm si koncept, po ndoshta ka ekzistuar edhe si praktik tek grekët e lashtë. Po unë e di të paktën për kulturën katolike, njoh egzorcizmin se çfarë forme ka, pak a shumë. Edhe di që për shembull në Shqipëri ka qenë vetëm një egzorcist, ka qenë Dom Ernest Simoni ose Dom Ernest Troshani, i cili e praktikonte atë. Nuk e di nëse ka priftërinë ortodokse si është tek ortodoksia, po në Shqipëri vetëm ky ka qenë. Ndërsa në Itali është i famshëm një që i thon Padre Amorth, dhe ky tregon, ka bërë dhe libër, tregon për rastet ekstreme të egzorcizmave, njerëzve të poseduar, si më thënë. Edhe kjo do më tani ky Dom Ernesti është kardinal në Vatikan, nuk ka lidhje, por nuk mendoj se ka ngel ndonjë egzorcist në Shqipëri. Dhe desha të them që egzorcizmi, të paktën ashtu si e mendon Kisha Katolike, është serioz, sepse mos pari njerëzit i nënshtrohen testeve mjekësore, qohen tek mjeku nëse kanë probleme fiziologjike, nëse kanë patologji të ndryshme, pastaj qohen tek psikiatri nëse kanë nevojë të trajtohen me psikoterapi apo nëse kanë nevojë për medikamente, për përgjithësues e gjitha tjera, dhe nëse gjitha këto dështojnë, atëherë futet edhe ky pristi egzorcist si mjeti fundit, si më thonë, edhe nëse një faj disa shenja të caktuara, sepse për shembull një rast që e kam dëgjuar, për cilin fliste ky Dom Ernesti, ka qenë një vajzë e cila kishte humbur peshë në mënyrë të tmerrshme, kishte 20 kg, 25 kg, diçka e tillë. Edhe thuhet se për këta njerëzit e poseduar nuk kanë dëshirë të hanë, ose shenjat për këta mund të jenë që urrejnë çdo gjë që ka të bëjë që ka lidhje me Perëndin apo me vendet e shenjta, ose flasin gjuhë të cilat nuk është normale që duhet i flasin gjuhë të lashta ose të zhdukura që janë këto aramaishtet e tjera, ose bëjnë veprime fizike të cilat nuk janë në mundësitë e tyre atletike, për shembull kërcejnë në mënyrë të jashtëzakonshme ose përplasin ose thyjnë krahun, lëndojnë vetveten në një mënyrë që s'është shumë njerëzore. Tani këtu futemi në një terren pak, si më thënë, të rrëshqitshëm, sepse nuk dihet që është shkencë, që është mit, që është besim, që është bestytni, e kupton? Por sa i përket katolicizmit, kanë edhe ritual për egzorcizmin, edhe bëjnë lutje njëra pas tjetrës, edhe supozohet ta dallojnë që një person është i poseduar nga djalli, sepse i bëjnë pyetje kujt i përket ti, cila dhe djalli nuk i përgjigjet dot ndryshe,
përpiqen që ta ndajnë njeriu nga djalli që e posedon, përpiqen ta kuptojnë se kush po i përgjigjet, e uji i shenjtë, më the thash. E diçka tjetër që desha të them është se dikush mund të thonë që këto janë thjesht prralla, kupton se këto janë njerëz me probleme psiqike dhe kanë nevojë thjesht për një neurolog ose një psikiatër, nuk kanë nevojë për priftin. Ose edhe hoxhën, sepse edhe në Islam ekziston puna e egzorcizmit, heqja e gjindeve, ka dhe aty rituale më vete, ose këta ungjillorët, evangelistët, cilët bëjnë edhe disa rituale kështu publike, i bëjnë duke bërë egzorcizma. Tani edhe aty nuk dallohet që është charlatanizëm, që është tamam i vërtet, sepse ka dhe i fare elementi të spektaklit, por gjithsesi, për ta vazhdu këtë temën e egzorcizmit, duhet të kuptojmë edhe që ekziston demonologjia. Pra ekziston një, po themi, disiplinë ose një mjeshtri ose një shkencë okulte, të cilën disa njerëz që e praktikojnë e besojnë vërtet. Edhe ne kemi fol bashkë ne të dy, bashkë me tjerë për okultin, edhe kemi fol për astrologjinë, për numerologjinë, për kabalen, etj. Po një ndër këto që është shumë e rëndësishme është edhe demonologjia, pra njerëz të cilët i invokojnë apo i thrasin demonët për të pas një favor apo për të pas një të mirë në jetën e tyre, për të pas pushtet apo nuk për t'i bërë keq dikujt për arsye nga më të ndryshmet. Edhe këto janë të studiuara, nuk po flas për Aleister Crowley, po janë që me librat grimoire që quhen që në kohë të Solomonit, flitet, se tani asgjë s'është e sigurt, po flitet. Kështu që e gjithë shkenca e okultit e përmban këtë aspekt, pra thirrjen e këtyre shpirtrave. Tani është në zgjedhjen e kujtdo që të bëj, se edhe këto ndahen, left hand pathway, right hand pathway, domethënë rruga e dorës majt ose e krahut majt dhe rruga e krahut djath. Krahut djath është magjia e bardhë ose rituale që ti i bën për mirë, për t'i bërë mirë dikujt apo vetes. Dhe supozohet se aty karma nuk ka ndonjë arsye për të të ndëshku ty. Krahut majt është nëse ti i bën keq dikujt, ose ti nëse ti thret një demon tek vetja jote për të pas një fuqi apo një vetbesim ekstra, apo nuk e di se çfarë favori tjetër, apo nëse ti kërkon një pushtet apo para, apo nuk e di se çfarë mund të kërkojnë njerëzit. Dhe këto ekzistojnë njerëzim. Ne kemi pas së fundmi atë skandalin Balenciaga, ose kemi pas atë Spirit Cookin që bënte Marina Abramovic që ngjasonte shumë me këto ritualet, po themi sataniste, ose kemi pas rituale pagane për Molokun që fliteshin, që i bënte ai këshilltari Hillary Clinton, ja harrova emrin se si e ka, dikur i kam ditë më me detaje këto. Po e kam fjalën që njerëz shumë të pushtetshëm i bëjnë këto, dhe ka njerëz që edhe adhurojnë për shembull Luciferin, ose nuk e konsiderojnë djall ashtu si e konsideron krishterimi, po e konsiderojnë thjesht një demiurg ose një shpirt i cili ty t'jep dijen dhe nuk është negativ në vetvete. Kështu që për të konsideruar egzorcizmin, mendoj se duhet të konsiderojmë edhe demonologjinë edhe magjinë e zezë. Nëse ka njerëz që besojnë vërtet dhe praktikojnë demonologjinë ose magjinë e zezë, atëherë është natyrale që të ekzistojë ose të praktikohet edhe egzorcizmi. Edhe nuk e di nëse ke ndonjë pyetje tjetër. Jo, tek një shtesë të vogël, atë këta që këto që unë kam lexuar pak më shumë, domethënë për pjesën e hershme përpara krishtërimit rreth Greqisë lartë edhe këto epikat nordike, domethënë edhe në mes epikave nordike, pak më afër me ne janë dhe epikat galike ose keltike, ato të Irlandës, edhe është dokumentuar që edhe në dyndjen e vikingëve shumë mbretër anglez, domethënë kanë pasur këto shamanët keltik që i përdorin në raste të ndryshme. Një që është dokumentuar është për mbretin Alfred në kohën e Danelaw, të ligjit danezëve, që ka përdorur një shamane për t'i shpëtuar jetën e fëmijës së tij të vetëm, që ishte djalë, do ishte pasardhësi në thron. Dhe këto keltiket janë as të bardha as të zeza, në ndryshim me këto afrikanet, janë thjesht një jep një merr
edhe ishin disa vargje që unë i kam lexuar, po thoshin që për çdo lloj magjie ose çdo lloj riti që performohet sipas kulturës keltike, nëse të hiqet një problem, domethënë ai problem nuk është se zhduket, ai thjesht I kalon dikujt tjetër në këtë botë. Po kjo është tamam koncepti I karmës ose koncepti I feve që thonë nëse e bën të keqen e gjen të keqen, nëse e bën të mirën e gjen të mirën. Kjo ekziston në gjitha fetë edhe në Kjo është pak më ndryshe, se kjo thot domethënë nëse unë bëj një magji për të shpëtuar veten time nga një sëmundje, kjo sëmundje që kam unë nuk zhduket, po I shkon dikujt tjetër. Unë sakrifikoj dikë tjetër për të mirën që dua. Që nuk e di kush është ai tjetri. E kuptova, po edhe ata kanë përshtypjen që kanë pas një koncept të ekuilibrit të universit, që nëse diçka do ndodhi diku, atëherë ajo do shpagohet me një farë mënyrë në një vend tjetër. Po këto nordikët dhe runet me cilat bënin magji ose kultura druidëve, këto janë studiuar jashtëzakonisht shumë në shekullin e 19, edhe ne kemi fol bashkë atë teorinë arianëve dhe teosofistët dhe gjithë ata njerëz që merreshin me këtë punë. Edhe kjo kulmin e ka arrit, domethënë okultizmi I kësaj forme e ka arrit në kohën e nazizmit me Himmlerin dhe Hitlerin. Për shembull, SS janë dy rune të cilat janë S-ja ose janë nuk mbaj mend tani fati më duket ose guximi diçka e tillë. Ose thjesht svastika që është simboli I të mirës tek fetë lindore, kështu që I kanë modifikuar pak për interesin e tyre dhe shërbim të ideologjisë tyre të një race superiore. Por që unë mendoj se gjitha vendet kanë pas një farë dije të veten, e cila mund të përmbledhet në një farë doktrine universale, është vështirë për ta përmbledh, por mendoj se fetë ndryshme e përcaktojnë në mënyra të ndryshme. Dikush thotë këto fetë New Age thonë energjia, universi, fetë monoteiste thonë Zoti, Perëndia, profetët e tjera, ndërsa fetë po themi pagane të lashta I përcaktonin me perëndi të ndryshme apo I përcaktonin me humore të ndryshme për shembull ata dhe yjet ndonjëherë I adhuronin ose mendonin se edhe tek yjet ka një energji dhe astrologjia që sot e kësaj dite praktikojnë miliona njerëz në botë e ka thelbin pikërisht te kjo, pra që universi në një farë mënyre përcakton kursin e jetës tënde ose ka I farë humori që të ndikon ty tek jeta jote. Tani nuk di mirë ti shpalos edhe ti tregoj në mënyrë sistemike sepse nuk I kam studiuar ndonjëherë seriozisht dhe mendoj që se duhet dikush që I ka studiuar seriozisht që t'i shpjegoj, por është shumë vështirë për t'i gjetë sepse ose janë njerëz që nuk kanë dëshirë të flasin, ose janë njerëz që I dinë në mënyrë të përciptë ashtu si unë dhe nuk kanë dije në dur për me folë për këtë punë. Shiko, ne nuk kemi asnjë lloj detyrimi publik, domethënë që t'i japim se s'bën dije, sepse asnjëri siç e the vetë asnjëri nga ne nuk është I kualifikuar që t'japi ose të flasë sikur kjo që është e vërteta dhe pikë. Ne thjesht mundojmë ta kuptojmë për veten tonë, edhe duke u nisur nga kjo të kalojmë çik te pjesa personale plakot. Ti si e mendon, ti si e percepton këtë punën e ekzorcizmit vetëm, domethënë për ty nga 1/10 sa e besojshme është edhe vazhdo nga aty. Po me thënë drejtën për përvojën time personale, unë magjinë e zezë besoj. Edhe më shumë se sa besoj, do thoja që e kam frikë. Edhe e kam frikë sepse edhe nga përvoja, siç thash, për njerëzit që I kam dëgjuar, cilëve ju është bërë ekzorcizëm, kanë qenë njerëz që kanë vujt jashtëzakonisht shumë. Po edhe këtë konceptin e futjes djallit tek një person, unë mendoj të tillë si ti ja hap portën një energjie negative, ti ja hap portën atij djalli dhe ka njerëz cilët me të vërtet merren me këtë punë. Domethënë ne bëjmë shaka, por ka njerëz cilët vërtet bëjnë ato pentagramet, bëjnë ato invokimet, thrasin shpirtra nga më të ndryshmit për një arsye apo për tjetrën dhe mund t'ja hapin derën nuk e di demonëve apo të keqes, po ka edhe njerëz cilët ja hapin me të vërtet derën të keqes, sepse ka njerëz cilët bëjnë magjira të zeza apo përpiqen që t'i bëjnë dikujt keq dhe në ndikimin e egos apo të mlefit
mundet që ta dëmtojnë veten jashtëzakonisht shumë, sepse unë e besoj këtë që nëse ti e bën të keqen ose nëse ti e konsumon një farë energjie në një drejtim, do ta psosh në një drejtim tjetër. Është e pamundur që ti shpëtosh kësaj ligjësie. Kjo është ligjësi universale. Edhe siç thash, unë e besoj edhe më shumë se sa e besoj e kam frikë. Ndërsa për përvojën do të thoja atë që ta përmend, atë asaj vajzës e cila psoi egzorcizëm, dhe nga përvoja ime, me aq sa kam njohur unë njerëz, ka njerëz që i bëjnë këto rituale, edhe ka njerëz që luajnë me këto dhe nuk është e shëndetshme dhe nuk është mirë të luash me këto gjëra, sepse mund të futesh në kontakt me energji të errta të cilave as nuk e di as vetë se çfarë po bën aty. Kështu që nuk e di, mendoj se njerëzit duhet lexojnë dhe mendoj se njerëzit duhet kenë shumë kujdes kur merren me praktika të tilla ose me rituale të tilla. Unë jam i kënaqur me veten time deri në një farë pike, nga që kam pasur një rrugë goxha të bukur që kur kam qenë fëmijë deri tani, që do të thotë që kam qenë në kisha, kam qenë në xhamia, kam provuar disa gjëra të ndryshme. Për këtë arsye kam rënë edhe në kontakt me të dyja anët e feve, domethënë të feve kryesore që kemi në Shqipëri, normalisht. Edhe pastaj kalova atë periudhën ateiste, normalisht si çdo rebel i vogël, tani po rikthehem prapë gjithsesi, edhe fëmijëria jonë domethënë është e mbushur me nga ato gjëra, edhe fillon që nga ato yshtjet, domethënë me kanatiere, me sheqere, pavarësisht se mund të jenë budalliqe, po një rit aty po performohet, e kupton? Ato nuskat që vareshin në qafë, që shkruheshin gjëra të ndryshme që mua atëherë më dukeshin sikur nuk kishin asnjë lloj kuptimi, mbase nuk kanë akoma as ndonjë lloj kuptimi. Po këto yshtjet që i themin në Shqipëri, ose këto këndime, sidomos kur i bëhesh fëmijëve të vegjël, që është shumë e përhapur domethënë. Në Shqipëri është akoma sot kësaj dite jashtëzakonisht shumë e përhapur, që i djegin krip, i recitojnë fëmijëve kur grinden, kur qajnë kot për shembull. Edhe unë kam përjetuar jo më larg se vitin që ka kaluar, edhe vërtet jam rrënqethur, domethënë, më zhvër mishi kokra, që ishte fëmija i vogël, edhe ajo goca që ishte gocë e re në fakt, nuk ishte as ndonjë plak, që ishim mësuar ne kur ishim fëmijë. Thjesht mori në krah, domethënë, edhe me duke i thënë ca gjëra kështu, domethënë, edhe pushoi plako, kështu me çelës. Domethënë që kishim gjatë gjithë kohës duke u munduar për atë, edhe bëri dhe atë gjë, pastaj që dogji kripi, jo kërcet kripa. Për shembull, këto gjërat janë pjesë e përditshmërisë, edhe në Shqipëri kam atë përshtypjen se është një pjesë shumë e madhe që i beson pa i pyetur fare, domethënë. Është ajo pjesa siç kam qenë unë dikur që i thoshte jo në mënyrë kategorike, janë budalliqe. Edhe është kjo pjesa kur jam mund ta shih për shembull që po përderisa po bëhet diçka është, se nuk vazhdohet të bëhet kot, se nuk mund të jetë një masë aq e madhe njerëzit që ndjek diçka nëse nuk do besonin që do i ndihmonte. Sepse edhe nëse është ai efekti placebo, domethënë që edhe nëse ato vërtet nuk është se ka ndonjë gjë, po thjesht qetësojnë shpirtin, prap një formë e tillë mund të quhet mahamandja deri në një farë lloj pike. Po për këtë pjesën e egzorcizmit të plot, për shembull, un kam dëgjuar, edhe më kanë çuar, kam takuar një person për shembull që pretendoni që ishte i pushtuar nga një xhint në lagje të Beratit, që quhet Vakaf. Turqishtja e vjetër më duket ose nga arabishtja, Vakaf do të thotë vareza. Edhe është komplet një lagje që është ngritur mbi vareza, domethënë normalisht. Ato bysitnit pastaj sa vinë rriten gjithmonë, sepse normalisht është dukuri mbi natyrale në një vend ku literalisht quhet varez e gjithë lagja, priten gjëra të tilla, edhe historia e këtij individit ishte pak qesharake për ne si fëmijë atëherë, sepse nuk e din nëse e ke pasur ti kur ke qenë fëmijë, që të thoshin nuk urinohet jashtë natën. Edhe ai hoxha për shembull që i bënte atë duan, thoshte që nga kjo gjë ka nisur e gjitha dhe është përforcuar dhe ka eskaluar çdo gjë më vonë nga përdhosja
e Zotit, domethënë është, domethënë siç e përshkruajt e timi përpara, nga mohimi i Perëndis, nga ato çdo lloj gjëja, thjesht u mblodhen disa gjëra në momentin e dur, në kohën e dur, në personin e dur, domethënë dhe degradojnë ato lloj mënyre. Ai von është rikthyer në jetë. Ai djalë ka qenë diku tek 5-6 vite i ngujuar në shtëpi. Kanë marrë nga çdo anë e Shqipërisë ata, domethënë për t'i kënduar edhe për të munduar t'ia heqin. Kohët e fundit domethënë e di se kishin marrë dikë nga Bullgaria, më duket, edhe tani del edhe në lagje kështu, domethënë është më normal se sa më përpara. Në të njëjtën anë, si puna, unë nuk e di se sa frikë kam, të them të drejtë. Nuk e di nëse i kam frikë, edhe kjo ka të bëjë me hamendja edhe me besimin tim, që nuk besoj se është akoma aq i fortë sa duhet, se normalisht duhet ta besosh diçka që ta kesh frikë ose ta duash, e kupton, se nuk e se si e do nëse nuk e beson plotësisht, ose ta dish, ose e di ose e beson. Janë dy gjëra, edhe por që e besoj edhe unë kam një mani si shumë njerëz të tjerë, domethënë që edhe nëse provat nuk janë mjaftueshme, ka një mani që e besoj për të vetmin fakt sepse dua ta kuptoj, dua ta prek më nga afër, jo në kuptimin që ta bëj unë, por thjesht që ta kuptoj se si funksionon, pse funksionon, kush i bën, çfarë është qëllimi etj, ose si të ruhesh, mënyra paraprake që mos të vej puna deri atje, e të tjera. Raste të tilla për shembull kam dëgjuar edhe nga një shoku im që është ortodoks. Berati është kështu leçeli, i ke të gjitha. Edhe ortodoksizmi në fakt i njeh në një grad më të madhe se sa katolicizmi dhe islami këto. Egzorcizmin. Domethënë edhe e kanë më të pranueshme, e kanë më të thjeshta pranojnë që ekziston si fenomen, edhe më të thjeshtë të performojnë, domethënë, kurse me sa di unë, domethënë, sidomos nga ana katolike, ka ngelur jashtëzakonisht shumë pak, jo vetëm në Shqipëri, por pothuajse në të gjithë perëndimin mund të jetë e drejtë thosh që ka ngelur vërtet pak, domethënë. Kurse ajo që ka është e njohur, që unë e njoh nga familja ime, sepse i mat dhe i më praktikojnë akoma muslimanizmin shqiptar. Në raste për shembull sidomos, si gjithmonë me përqendrimin tek fëmijët e vegjël, nga që konsiderohen edhe nga imamët ose hoxhallarët që i themi ne, si qenie që janë të brishta, që janë të thjeshta për të manipuluar, shpesh herë i çon tek një hoxh që i këndon ato vargjet e tij, domethënë që mund të jenë nga Kurani ose mund të mos jenë nga Kurani, por është diçka që bazohet në ato idetë e tyre, domethënë. Rukje, po e ke dëgjuar ndonjëherë si fjalë, rukja, është në arabisht rukje i themin në shqip. Edhe këto janë shumë të njohura dhe jashtëzakonisht shumë të përhapura, domethënë. Mbase në veri juve nga që keni një pjesë më të madhe se sa ne katolik, mbase nuk është kaq e përhapur, po jam i bindur që sidomos në bërthamën e muslimanizmit shqiptar, që është Durrës, Kavaj, Tiranë, Elbasan, domethënë ekziston akoma sot tek kësaj dite. Unë e mbaj mend kur kemi qenë të vegjël, unë kam pasur një problem kur kam qenë i vogël që nuk haja. Deri në 3 vjeç kam qenë pothuajse kështu si obez, si beb, edhe pastaj thon njerëzit që më mori dikush më sysh, edhe s'më ka ikur asnjëherë që atëre, ka ngelur kështu si shkop. Edhe mua më kanë çuar kur kam qenë i vogël kështu për individ të ndryshëm që performonin rituale. Ato si këndime ishin më saktë, nuk është ku dëgjohen më lidhen me ndonjë vend apo kështu, po ishin thjesht këndesa kështu. Edhe heqja e syrit, domethënë, syrit e ligë, ekzorcizëm klasifikohet, apo jo? Po, me thënë, për syrin e keq nuk e di tamam, sepse syri i keq supozohet të jetë një person që lëshon energji negative drejt teje, diçka e tillë, po jo tamam ekzorcizëm. Ekzorcizëm është nëse një demon futet brenda teje, ose një gjin siç e kanë muslimanët, dhe pastaj duhet bëhen rituale për ta nxjerrë ato prej teje. Dhe njeriu që supozohet se është i pushtuar nga djajt, vuan jashtëzakonisht shumë, sepse djajt e shkatrojnë atë trup.
Për shembull ne kemi në Bibël atë Marin Magdalen, që ishte prostitut, po ishte edhe e poseduar nga 7 djaj. Edhe Jezusi ja nxjerr ato, edhe ka dhe raste tjera të ekzorcizmit të Jezusit, po janë gjithmonë njerëz që ose vuajnë ose kanë probleme kështu, nuk shikojnë ose kanë probleme fizike të tmerrshme, dhe janë njerëz që vuajnë njerëzakonisht shumë. Edhe unë desha ta lidh pak me atë që the ti për këto ritualet tipike tek fëmijët. Unë tash që ma the ti mbaj mend edhe për veten time. Mbaj mend që mami im thoshte që kur ke qenë i vogël ke qenë kështu si me temperaturë, vetëm qaji ishte i grindur. Edhe kjo kishte dgju nga një gru tjetër, më kishte nxjerr me i farë nate me kështu me stuhi dhe kishte thënë një 3 herë disa fjalë, nuk e di tamam. Edhe pas asaj isha bë mirë unë, të paktën kështu thot mami, unë nuk e di se çka ka ndodhur vërtet. Ose histori tjera. Kjo është realiteti, Adi, për shembull, sepse për mamin tim edhe për mamin tënd, për shembull, që i kanë bërë këto gjëra dhe që kanë funksionuar deri në një farë pike, nuk ka birë. Nënë edhe thotë që ato janë. Po dhe i kanë bërë në mënyrë natyrale, sepse mami im ka qenë ateiste deri vonë, pastaj ka nis praktikoi pak më shumë, është bë më katolike, por nuk i besonte fare këto. Po thjesht nga nevoja për ta ndihmuar një fëmijë, sepse nuk dinte asnjë mënyrë tjetër dhe mjeku nuk i kishte dhënë ai arsye, dhe e praktikoi dhe i funksionoi. E kupton, nuk është se kishte ndaj besim ajo. Mund të ketë pas besim momenti që e ka bë, po jo se kishte ndaj far besimi sistemik të formuar. Edhe desha të them këtë tjetrën që tek ne ka shumë njerëz që i çojnë njerëzit për të shëruar tek kisha lagjit për shembull, ose kanë besime të tilla, edhe unë nuk e di nëse janë tamam pagane apo nëse janë më shumë krishtera, por njerëzit e kanë këtë farë besimi. Ka dhe njerëz që abuzojnë shumë me besimin natyral të njeriu, se ka për shembull fallxhore ose njerëz që supozojnë se shërojnë ose bëjnë vepra të mira, dhe këta janë ata që abuzojnë me dëshirën e njeriu për të pas një ndihmë mbi natyrore. Edhe e treta që desha të them është për këtë punën që përmende ti për rukjet ose për suret, nuk e di tamam se si funksionojnë, më duket se përsëritet ajo surja Al-Fatiha, diçka tillë. Ose këndimin. Unë mendoj se ka i farë baze këtu, sepse gjitha fejet, edhe feja katolike, edhe feja ortodokse, edhe feja muslimane, kanë lutjen, kanë të përsërisësh diçka në mënyrë monotone dhe ta përsërisësh me besim të vërtet, me idenë se ti do ndryshosh diçka apo do të marrësh një hir nga Zoti, nga Perëndia. Dhe kjo aplikohet edhe nga shumë njerëz cilët thonë apo mendojnë se janë ateist, po në fakt edhe ata, për shembull tek indianët është kjo mantra. Mantra është përsërisësh një fjalë në një frekuencë caktuar ose me një tingull të caktuar për një kohë gjatë, në mënyrë tillë që të kesh një ndikim tek shpirti jot apo tek universi. Po kjo ngjason shumë me lutjet tipike të krishterë, për shembull ke shumë mistik të krishterë, murgj, të cilët për shembull ata starostat e slavëve, të cilët përsërisnin një lutje 10.000 herë, o Zot ki mëshirë për shembull. Edhe rrinin kështu të varfër, asket, për të marrë një hir nga Perëndia. Ajo që duhet të them është se këto këndimet apo lutjet mund të duken butallik, por sidomos në kohët e fundit me këto fet New Age apo me shpjegimet shkencore se si mund ndikoj muzika tek truri e tjera, kanë edhe i farë bazë të vërtetë. Dhe po ta shohim edhe tek Islami, këto si quhet dhikri apo zikri që bëjnë këta sufistat bektashin, që përsërisin një fjalë apo një tingull në një mënyrë të caktuar dhe bëjnë kërcime ose muzikë ose çojnë veten në një gjendje trans. Edhe kjo ka lidhje shumë edhe me fetë lindore, po ekziston në gjitha fetë abrahamike, se ekziston edhe tek ortodoksia, ekziston edhe tek feja katolike, që njeriu e çon veten në një farë transcendence të shpirtit nga gjendja e thjesht njerëzore, përpiqet të ketë një kontakt më të thellë me Perëndin. Po mendoj se duhet t'i thot dikush, duhet ta kishim ftuar në një space dika më të specializuar, se unë nuk i di shumë mirë këto koncepte, por unë duhet të them që i besoj, sepse nuk e di a i besoj plotësisht, dhe nuk di t'i argumentoj plotësisht, po themi nga ana shkencore, apo as nga ana teologjike nuk i njoh shumë mirë, por i besoj një farmase, sepse në praktik e kam pa që kanë ndikim tek jeta e njeriu. Dhe ajo që e theti për efektin placebo, nëse një njeri lutet për mirë, për me pas një hir pozitiv nga Perëndia, atij të keqe nuk i bën kjo gjë. Kështu që
nuk e mendoj negative fen. Feja mund të jetë negative nëse përdoret nga njerëz të ndryshëm për të manipuluar njerëzit ose për të futur në luftë me njëri tjetrin. Por në thelb, qëllimi i gjitha feve është ta përmirësojnë jetën e njeriut dhe t'i japin përgjigje disa pyetjeve ekzistenciale në lidhje me jetën, në lidhje me vdekjen që ndodh pas vdekjes, në lidhje me të mirën dhe të keqen. Unë në shumë raste të jetës time, ku jam përballë me zgjedhje, po të mos kisha i farë but kuptimi fetar, nuk e di çfarë zgjedhësh do kisha bë, a do kisha ditë çfarë është e mira, çfarë është e keqja, a është e mira ajo që më jep mua përfitim apo kënaqësi momentale, apo është e mira ajo që është vërtet e mirë, që është e mira morale, bazuar mbi të mirën absolute. Kështu që mendoj se i farë boshti moral njeriu i duhet, dhe kjo është pozitive e feve. Edhe kjo tjetra pastaj që njerëzit përballen me situata që nuk dinë të shpjegojnë, edhe feja i jep i farë sistemi dhe i farë shpjegimi. Po, të gjitha domethënë janë se është e vështirë gjithmonë të trajtosh edhe si çështje të izoluara. Unë shpresoj për shembull që po diskutojmë ne sot është më shumë se sa hyrje, unë do ta diskutojmë edhe herë të tjera, mbas herë tjetër do na jep edhe mundësia për shembull të gjejmë edhe persona të duhur ose në qoftë se jo të duhur deri diku pak më specifik, pak më të ditur se sa ne, po është e vështirë. Ti ne the edhe më përpara domethënë që nuk është se flasin shumë hapur. Unë sot dëgjova një intervistë që më ka bërë jashtëzakonisht shumë përshtypje. Për fat keq nuk më kujtohet emri për momentin. Edhe po në vitin 2023 ky prifti ishte ekzorcist, ishte i ftuar nga një personazh që bën intervista me politikan, me një rrezë zakonisht shumë serioz, domethënë, dhe kishte marrë dhe këtë priftin dhe besonte në mënyrë të përgjithshme se çfarë ai thoshte. Për mua edhe me këtë naivitetin e të riut, domethënë, edhe ignoranca ime rreth këtyre gjërave, domethënë ose rreth fes në këto detaje që përmendë ti më përpara, pjesa e transit, pjesa e të qenurit të komunitetit, për shembull, unë nuk kam mbijetuar ndonjëherë në komunitet se nuk kam pasur fatin e mirë që kur i kam provuar në fëmijëri ditë kanë qenë ambiente të mira, kanë qenë ambiente të gabuara, që ajo çka më çoi mua në ateizëm dhe që u riktheva prap. Edhe normalisht është e vështirë. Ideja është që është mirë të flasësh për të gjëra sepse ti e di që unë jam skeptik gjatë gjithë kohës edhe nuk kam qef të jem absolut edhe për këtë temë është njësoj si për çdo lloj temë tjetër që sa fantastike mund të jetë mendja e njeriu, domethënë, nëse këto janë të gjitha të shpikura nga njeriu, janë kaq shumë të detajuara, janë rite, janë këto për shembull siç e the ti për pjesën e plastik ose pjesën e transit, këto koret kishtare, si katolike, si ortodokse, domethënë, ose ato më të famshme koret ose chanting georgian. Janë kryer vepra për shembull që shumë persona sot edhe bile dhe terapistë edhe psikiatër i përdorin ato këndime ose ato tinguj, domethënë për të krijuar një lloj vibrimi për trurin që e qetëson individin në fjalë. Edhe duke kaluar pastaj më tutje në kulturat lindore, siç kanë mongolët edhe pastaj më të njohurin barbotrisht murgjit e Tibetit, që njihen për ato çentet e tyre. Se unë nuk më vjen tash mua flak, ose i thon çent në shqip. Di këngë, ne kemi njësoj, edhe për këngën kishtare edhe për këngën kështu normale, kam përshtypjen. Okej, tamam. Domethënë, edhe që të rikthehemi prapë tek ekzorcizmi, gjyshi im, domethënë, nuk pref të paqe, i njihte. Ti e di që ka qenë imam gjyshi, edhe i njihte këto gjëra. Nuk e kishte qef të fliste për këto, nuk donte t'i jepte vëmendje, nuk donte t'i nxirrte kështu sikur janë të forta, të fuqishme, normalisht sepse njësoj si në krishterim, edhe muslimanët besojnë që sado të këqija, sado të forta të jenë, asnjëherë nuk e arrin fuqinë e krijuesit,
pasi është gjithmonë e pjesshme dhe e paplot, edhe që nuk zgjat ai asnjëherë në pafundësi që zgjat fuqia e krijuesit. Edhe pavarësisht ai ishte rigoroz në atë, domethënë këto gjëra nuk i ka anashkaluar komplet, sepse edhe në krishterim dhe në muslimanizëm, me sa mund të jeni, ka rryma për shkakun që këto gjëra thonë jo, nuk ekzistojnë. Edhe ky absolutizmi për shkakun mua më duket pak absurd. Sepse po flasim për besim, nuk po flasim për 2+2 bëjnë 4. Si mund të zgjedhësh absolutisht të besosh diçka dhe absolutisht mos të besosh diçka? Për në kështrim nuk e di mirë, më duket se ka qenë ajo herezia ariane apo diçka tillë që mohonte mungesën e ekzistencën e djallit, edhe thoshte që ekziston e mira dhe e keqja brenda njeriut, janë të dyja. Por të paktën me dogmën ose me doktrinën e pranuar tani, krishterët e pranojnë, jo vetëm që pranojnë djallin, po dhe magjinë e zezë, nuk është se e hedhin poshtë që nuk ekziston. E thonë që ekziston, e thonë që është shumë e rrezikshme, edhe që duhet të ruhesh, edhe që ka masa të ndryshme që njeriu i merr për të ruajtur, ato simbole që njerëzit i mbajnë nëpër shtëpi apo ujë bekur apo tjera. Dhe me që i përmendë fëmijët, për fëmijët kur pagëzohen, thuhet a e mohon djallin apo a i bjen mohit. Edhe supozohet se është mirë për fëmijën të pagëzohet dhe mos të vdesi pa pagëzuar, sepse do ketë më të vështirë për shkon parajs e tjera. Ndoshta këta tjerë që i bëjnë ritualet, nëse ti e ke vurë re, edhe ja kushtojnë, nëse ke gjuar të shprehjen që thot bëne pakt me djallin. Pakti me djallin është që një njeri ja kushton shpirtin e vet ose e hap rrugën për tek shpirti i vet për forca okulte për të marrë diçka, dhe sigurisht në këtë pakt do të marrësh diçka, po edhe do të paguash diçka tjetër që është mund të jetë akoma më e rëndë dhe ti nuk e do, por je mendje lehtë dhe e pëson. Kështu që mirë do ishte që të rinjt, që unë njoh për shembull që nga kultura e metalarëve që përfundojnë në këtë mënyrë, ndoshta janë pozera, ndoshta e bëjnë kot sa për formë, por prapë më duket tepër e rrezikshme. Një e para, dhe e dyta është edhe influenca tek kultura mainstream, influenca tek muzika, influenca tek filmat, janë shumë simbole të cilat ne i marrim në mënyrë edhe subliminale, as nuk e kuptojmë që po e marrim atë simbol, dhe sidomos të rinjt dhe adoleshentët nuk i kanë mjetet e duhura për të përballë me këtë lloj kulture, dhe mund ta marrin shqeto siç është, dhe kur e shohin një pikë tjetër së tyre janë të ndikuar jo vetëm në ideologji, por dhe shpirtërisht mund të jenë të ndikuar nga diçka që ata as nuk e kuptojnë. Kështu që për mendimin tim mirë do ishte të kenë kujdes. Po shtoj si speaker edhe Xhelekën, nëse je dakord. Po, pa problem. Edhe Lenin që se ka të gjithë. Na japi edhe ai bot kuptimin e vet, sepse edhe ne nuk është se kemi të plot, po këtë po thosha që duhet kemi kujdes në kulturën mainstream tek filmat, nëse e vere ka dhe i farë bëje mute mikrofonin, të lutem Xhelek. Ka dhe i farë ndikimi tek filmat ka dhe i farë glorifikimi të njerëzve të cilët bëjnë rituale apo njerëzve të cilët dalin me simbole nga më të ndryshmet, dalin në forma nga më të ndryshmet, bëjnë sakrifica, ekziston prapë kjo puna e sakrificave. Kështu që nuk e di, për mendimin tim duhen informuar njerëzit, duhet ta kenë një kulturë bazë edhe në lidhje me këto gjëra. Domethënë ishte ide e mirë ajo e formimit e lëndës fetare në shkolla, dhe pse nuk u realizoi kurrë në Shqipëri, sepse nuk dihej kush do e bënte, si do e bënte, dhe kishte frikë se mos shkollat nuk do jenë më laike. Por unë mendoj se njerëzit duhet ta kenë një botkuptim të vetin bazik lidhje me fetë, të dinë çfarë është magjia, çfarë janë këto, çfarë është magjia e zezë etj. Pastaj janë të lirë të zgjedhin, mund të jenë ateist, mund të jenë fetar, mund të jenë budist, të jenë çfarë duan, por duhet ta kenë një botkuptim bazë që mos të mashtrohen. Ne kemi fol vetë për kultet, jo po zonja Eleonor, kulti i këtij, kulti i atij, ose këto kultet njerëzit që përfunduan duke vrarë veten, ato 2 gratë protestante në kombinat,
ose njerëzit që përfundojnë me ideologji ekstreme siç ishte ISIS atje në Siri, aty përfundojnë Do të thotë çka për shembull Albin, nëse nuk e din që se ke parë lajme dje dhe sot ose par dje, nuk e di kur ishte fiks në Amerikë për shembull, janë diku të 3-4 goca në fillore ose në 9 vjeçare aty në Amerikë për shembull që janë aktualisht në reanimacion ose në spital nga aksidente me atë board game, me atë Ouija, si quhet ajo. po uia, si thuhet ajo. Po e di, Ouija, e pash si Ouija, lajm, po nuk e di Ouija. tamam çka ka ndodhur. They're called Ouija boards. Okej, super. Edhe janë disa fëmijë, domethënë që aktualisht janë në spital edhe zyrtarisht është thënë që ka ndodhur aksidente gjatë lojrave me ato lloj Ajo është, si më thënë, edhe ajo është një farë invokimi, po nuk është për demonët, është për shpirtrat e të vdekurve, që gjoja godasin atë drasën dhe ju jep përgjigje një shpirti të vdekurve, po të futen edhe mediumet, futen njerëzit që kanë disa aftësi të caktuara për me pas kontakt me shpirtrat apo me entitete tjera dhe nuk e di, është një botë që është aq sa është e pa eksploruar, aq është edhe eksploruar në fshehësi. Domethënë ne kemi diskutuar më përpara që këta mentalistët edhe shërbimet sekrete i kanë përdorur ndonjëherë për qëllime të caktuara apo për të kuptuar, për të studiuar gjëra të caktuara. Kështu që mendoj se duhet studiohen në mënyrë pak më sistematike, edhe nuk e di, nuk jam shumë i përgatitur. Po ta gjejmë edhe Gjolekën. Në përgjithësi këto gjërat që janë këto Ouija, këto gjërat që janë paranormal lidhet me degën e parapsychology, quhet. Edhe ka njerëzit që bëjnë këto mund të jetë MK Ultra, mund të jenë këto gjërat që janë ndërdhur me domethënë gjërat që nuk i lidhen me shkencën, po njerëzit që janë psikolog akoma e bëjnë analizë. Edhe për idenë e djallit e magjin kanë vënë re që shumë edhe në Shqipëri, edhe në Shtetet Bashkuara e në botën perëndimore, po përhapet shumë këto witchcraft. Nuk e di si të them. Ideja që femrat të bëjnë shtrigat e këto janë përhapur shumë. Edhe unë si një student që jam, dalloj edhe me shumë njerëzit në klasë, në shkollë që merren me këto praktikat e magjisë. Këta nuk e shikojnë si një gjë negativ, përkundrazi e shikojnë si një gjë që e jep fuqi ata për të përmirësuar notat e këto ose për jetën e tyre seksuale. Ka shumë lidhje midis magjin që praktikojnë këta edhe okultin, tantra, këto tip gjëra. Nuk e di nëse unë kam lexuar për këto, nuk e kam praktikuar vetë, po ishte një fazë e jetës time që isha interesuar shumë me këtë subjekt. Në çfarë fazë, në qoftë se nuk i dëruar të përgjigjesh, po kur thua i ke praktikuar, do thotë që nuk i praktikon më ose në çfarë faze të jetës je tani për shembull? Unë thjesht lexoja, unë nuk praktikoja, se nuk kisha dëshirë që të praktikoja në mënyrë absolute. Edhe kisha dëgjuar ç'a ndodhte me njerëzit e këto e nuk e pëlqeja. Thjesht isha kureshtar. Okej, faleminderit. Se kapi Gjoleka tash për shembull, Albi edhe doja unë të diskutonim pak bashkë. Kjo është mënyra ime klasike e argumentimit, domethënë, po mendoj se në këtë rast është e saktë sepse ne shikojmë këto simbolikat sadiste apo ku diqon, kultiste etj. Në Hollywood, në show-e të mëdhenj. Edhe mua nuk më ka bezdisur deri këto vitet e fundit kjo simbolika sadiste, edhe këto vitet e fundit më bezdis për të vetmin fakt që nuk është balanca. Sepse nuk ekziston më ajo ana e mirë. Nuk ka më asnjë lloj videoklipi këngësh që është me krah të bardh, Angel, gjë e mirë. Domethënë, edhe rrymat më të mëdha të muzikës, muzika komerciale për shembull është po ta vësh re fatkeqësisht, sidomos popi, hip hopi, new school, to që janë trend, to që i shohin dhe fëmijët për shembull, janë të bazuara në materializëm
edhe janë të bazuara minimumi në një nga ato, si thon, 7 mëkatet mortale. Edhe unë nuk shikoj këtë pjesën tjetër, domethënë që okay, nëse se ai Sam Smithi bën ato lloj performanca që nga personat që janë më besimtar se sa mua janë kritikuar pafund për shembull. Për mua si Bleon do ishte okay nëse do kishte edhe një tjetër për shembull që të bënte një super performancë në të njëjtin nivel, po me një lloj simbolike të mirës, domethënë, të ishte një mesazh i mirë. Jo me do e mos që muzika domethënë këngët më të famshme që nuk kanë asnjë lloj mesazhi për momentin fatkeqësisë. Ose mbase jam dhe unë i përfambetur domethënë që nuk dëgjoj mjaftueshëm këngë se sa duhet, po duket sikur i gjithë mainstreami është i zhytur në këtë informacionin ose në këto indicjet aktive apo pasive sadiste dhe jo sublime si gjërat. Gjithmonë tradhti, bërje lekësh, vrasje, ngrënje, konsum pa kufi e tjerë. Nuk e di nëse të ka rënë në sy kjo. Po edhe ajo që desha të them unë është se kultura dominante sot, po në Shtetet e Bashkuara, po në gjithë Shqipëri, në gjithë botën, sepse kur është në Shtetet e Bashkuara është pothuajse kudo në perëndim, është se në emër të liberalizmit ose në emër të lirisë shprehjes, po kalohen disa mesazhe ose disa simbole që shumë njerëz i marrin në mënyrë të pavullnetshme, sepse për shembull unë jam dakord për lirinë seksuale, jam dakord që njeriu duhet të bëjë atë që ndjen, atë që ka nevojë, jam dakord edhe për lirinë e besimit, edhe për lirinë e ideologjisë për gjitha, por në të njëjtën kohë nuk jam dakord që ne të na jepen se sa më shumë ti kuptosh këto, aq më shumë i dallon. Sa më i vëmendshëm ti jesh, aq më shumë i dallon. Për një njeri i cili nuk ka kurfare interesi apo informacione, thot hajt nëse punë e madhe, po për një njeri që informohet dhe që e kupton se si manipulohen turmat, se si jepen mesazhe edhe pa e kuptuar, edhe po e përsëris që është më shumë janë vulnerabël shtresat moshat e vogla, sidomos pre-pubertet ose në pubertet ose në adoleshencë, ata janë më të ndikueshëm dhe nëse ti ju jep disa sinjale apo disa mesazhe të gabuara, ata mund t'i kapërdijnë akoma pa e kuptuar. Siç e përmendë ti, jo vetëm për punën e mëkateve apo të lirisë këto, se hajde ato po i pranojmë, por ka edhe mesazhe me simbole, me pentagram, ka mesazhe me sakrifica njerëzore, të cilat nuk janë të drejtë për drejta, po janë të simbolizuar apo në mënyrë metaforike. Ka mesazhe për, nuk e di, për rituale nga më të ndryshme, me cilat ti mund mos jesh dakord apo nuk t'intereson fare, por në një mënyrë apo në tjetrën i pranon. Edhe nuk besoj se do ndalet, sepse kështu është kultura dominante botërore edhe në Hollywood edhe në muzikë, por mendoj se ju duhet dhënë fëmijëve të paktën nga prindërt përgjegjshëm, ju duhet dhënë një farë kulture fetare bazike, që ta kuptojnë çfarë është ajo që po ju jepet, çfarë po ju serviret dhe pastaj ta kenë atë anglisht thuhet discernment, italisht discernimento, nuk e di si thuhet në shqip, është të dallosh të mirën nga e keqja, ta kesh dijen në vetvete për ta ditë çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe, pastaj për të bërë një zgjedhje të informuar, sepse një fëmijë i pa informuar e shikon diçka që mund të jetë ritual satanik dhe nuk e kupton se çfarë është, ose një fëmijë i pa informuar mund të shkojë tek muzika metal dhe nga black metal mund të përfundojë deri te satanizmi dhe mendon se kjo është liria ime apo kjo është e mira për mua dhe nuk po e kupton se ku po shkon. Edhe nuk e di, un kam takuar shumë, domethënë kam njohur disa persona të tillë, tregoj edhe histori gjysmë komike. Kam pas një shokun tim, një të njohur, i cili jo vetëm vinte atë pentagramin aty të shtëpia vet me qirin, po qoj edhe në 3 natës për të bërë kështu lutje satanike, sepse supozoj se atëherë ishte energjia më e fortë. Pra ka njerëz që i praktikojnë në mënyrë serioze këto. Edhe nuk e di, domethënë, nuk e di se cila do ishte zgjidhja, sepse bota është e lirë, por kjo është informimi. Për shembull, unë për veten time kam lexuar edhe
Biblën satanike të atij Anton LaVey, edhe nuk më zhduk në libër impresionues, është thjesht ateizëm apo agnosticizëm i mbuluar me i far forme, kështu që vishin me të zeza, po nuk ka ndonjë gjë shumë për rituale aty. Kam lexuar edhe Aleister Crowley, i cili nuk është tamam satanist, ai është thjesht një person që është marrë me okultizmin në jetën e vet, dhe ai flet edhe për demonologjinë, flet edhe për invokimet e gjitha këto, po gjithmonë me kujdes, sepse e thotë që njeriu duhet të jetë më i kujdesshëm, duhet ta di se çfarë po bën, çfarë ritualesh po bën, duhet i di pasojat e veprimeve të veta, duhet të ketë arsye për veprimet e veta. A pastaj Helena Blavatsky e gjithë ta teosofista që flasin për këtë punë, flasin për ritualet, mënyrën se si duhet bëhen, mënyrën se duhet të pastrohesh shpirtërisht dhe të kesh kujdes nga energjia negative etj. Por nuk e di, mendoj se është temë delikate, nuk është temë për gjithë dhe nuk është se të gjithë i futen me kokë këtyre gjërave. As unë nuk jam fut me kokë, thjesht i njoh në mënyrë sipërfaqësore sa për të mbrojtë, si më thon, por mendoj se kanë interes për jetën e gjithë dhe momentin kur futen në mainstream nga dikush, që nuk e dim se kush është, por futen në mainstream dhe tentohet që të pranohen ose të gjithë pranohen ose të jenë totalisht normale, dhe mua s'm duket fare normale, dhe përpiqem të mbrohem, ta mbaj mendjen time të pastër më aq sa është e mundur, por mendoj që për shumicat dhe për masat është të vështirë. Okej, Gjeka. Do të thoshe që pajtojmë shumë, po problemi më duket më madh është që jo vetëm që është përhapur shumë, po edhe që nuk është një gjë që është më tabu për shumë njerëz. Me thënë, për shumë ato Ouija boards që ekzistojnë, ato mund të gjesh pak në Amerikë kur jetoj unë, ato mund të gjenden në dyqane, kështu, që janë shitur si lojë për fëmijë, që është një gjë që është shumë e rrezikshëm, se edhe njerëzit janë shqetësuar, po këto institucione që e shesin këto nuk e heqin nga shitje. Për aspektin aspektin kulturor është përhapur shumë, por nuk është në një farë mënyrë, akoma këto idet si satanizmi nuk është një gjë akoma që është bërë jo tabu. Shumë të thuash që je satanist është një gjë që më duket është një gjë që është e çuditshëm. Por ato shkujtimet e Anton LaVey është thjesht e kam lexuar në Biblën e tij, ashtu quajtur Satanic Bible. Thjesht është një kopje e ideologjisë ose filozofisë e Friedrich Nietzsche. Shumë në ato janë ose na Nietzsche ose na Ayn Rand, për shembull. Ideja individualist, disa filozofirat që janë kështu, po ka vende për shembull shumë të heshtur në Amerikë që merren me kultet satanik, për shembull, që ekzistojnë dhe njerëzit janë shqetësuar për këto, por njerëzit kanë edhe kanë bërë video e këto gjërat ekzistojnë, naturalisht, po nuk e bëjnë të hapura, po e bëjnë sekrete, dhe opinioni tim ka shumë lidhje me elitin që ekziston në Amerikë. Për shembull, nëse keni dëgjuar për këto klubet, nëse shikon këto partit që bëjnë këto familje të pasur, Rothschildet e këto, të shikosh si duken këto kostumet që veshin ata, këto duken si demon. Ashtu duken me këto brirat e këto. Janë shumë të çuditshme, nuk ashtu si e përmendë ti ajo artistja serbe që bënte ato artet me gjakun e këto, ato janë komplet okult. Nuk ka dyshim që ajo po bën një tip ritual ose një gjë kështu, që është më shumë shqetësueshëm, se këto gjërat janë shumë të rrezikshëm. E pikërisht për të rinj, se janë shumë të përhapur. Mund të shikosh, mund të futesh në Google
edhe mund të futësh occult manuscripts, PDF, edhe mund të gjesh kudo informacion për ato. Nuk ka asnjë censorizim ose një tabu për ato, thjesht mund të shikosh dhe eksperimentosh si të duash. Shiko, për të pjesën e Biblës satanike, atë mund të jetë kopje, po detyrën e bën ata. Sepse ofendim, për të gjithë besimtarët, është ofendimi që të mohosh Zotin, është mjaftueshme, nga ta ketë marrë ai, thjesht fakti që ai mohon Zotin, është singularitet ose ateizëm apo tjetër, është mëkat mjaftueshëm për ta shkatruar jetën e një personi që është besimtar. Patjetër, po ky LaVey, ai në fakt ka qenë punonte në cirqe, edhe ideja e tij të gjithmonë ka qenë shokim e njerëzve. Por dallimi midis ky LaVey edhe satanistët që janë, domethënë, shumë të hapur ose njerëz që janë tamam satanistë, që ata merren fshehura si me këto tip punësh. Kurse LaVey më duket edhe është e dëmshëm për shoqërinë, patjetër që të flasësh për djallin e që të jetë një gjë pozitiv për njerëz. Po, nëse më duket më pak alarmante ajo, se këta njerëzit që merren me këto janë indirekt me mënyrë që e fusin. Nuk e dini nëse ke dëgjuar për Black Sabbath, ka qenë një nga banda të para amerikane për metal, po ata njerëzit që kanë qenë pjesëtarë e këtij grupi janë të gjithë krishterë, por kompania që e sponsorizonte, record label, ata ankoheshin shumë sepse këta e fusin këto simbolikët shumë satanik, domethënë ishte një gjë që ishte një konstant, një gjë që ankoheshin, e hiqnin, e bëjnë, nuk e dinin pse e bënin, po e fusin këto, edhe akoma sot e kësaj dite kanë si problem legal me record labels. Për të trajtuar si biçim teme të fundit për sot, domethënë që mos e zgjatemi shumë, se normalisht secili nga ne ka informacionin të fundshëm. Një nga teoritë konspirative që qarkullon sidomos tek të rinjt, që ka qarkulluar kur unë kam qenë 12 vjeç, e qarkullon akoma tani, është fakti sepse shumë artista, domethënë, se shpirti nuk i përket atyre, nuk mund të shesësh çfarë nuk të përket, po i hapin derën, siç e tha Albi çfarë, i hapin derën një etnie ose një energjie të keqe ose djallit, domethënë, drejt shpirtit të tyre, duke edhe kjo në këmbim të famës, të këmbim të suksesit, e të tjera. Ai prifti që unë dëgjova çfarë në atë intervistë, thoshte që edhe në këtë rast duhet të performohet një ekzorcizëm pasi ti xhaj e pushtuar nga diçka. Edhe nëse ke bërë pakt, edhe ai e besonte që pakti me djallin është diçka e vërtetë, është diçka që ndodh dhe fatkeqësisht është ndodh rëndomt, dhe nga që besimi në institucionin e kishës ose përgjithsisht në fe ose në religjon ka rënë drastikisht, publiku, njeriu normal, ajo pjesa gri e njerëzve, domethënë, nuk e beson më se janë të vërteta dhe janë jashtëzakonisht shumë vulnerabël për to. Tashi, sa herë kemi dëgjuar ne me repera që kanë bërë pakt me këtë. Po Lady Gaga ka folur, Rihanna, e tjerë. Se këta ka dhe një gjë çuditshme fare plako, kupton se atëherë kur ishin ne të vegjël kishin 1 2 3, kurse tash nga i pari tek i fundit çdo lloj superstari bën ato 3 këngë në plak. Edhe ajo duke si idiote kur ishim të vegjël ne kishim qejf kështu se intrigante ishte, sa interesante të lexonim, të shikonim, Illuminati etj etj. Po mirë, sa është probabiliteti që çdo superstar të bëjë të njëjtën gjë? Unë mendoj që është kultura dominante e tillë në Hollywood, ose jo vetëm në Hollywood, po edhe në showbiz, që duhet përshtaten me këtë, po mendoj se ka 2 aspekte. Domethënë ka njerëz të cilët i bëjnë ato gjëra edhe thjesht për ego dhe para, edhe pse nuk bëjnë tamam
demonologji apo nuk ja shesin shpirtin djallit në kuptimin klasik të fjalës, po i bëjnë këto për interes edhe për famë, sepse janë njerëz cilët janë bërë të famshëm në një mënyrë të papritur ose shumë të shpejtë, edhe nuk din as si t'ja shpjegojnë vetvetes. Për shembull Tom Cruise është fut tek Scientology, dhe aty është një femë vetë edhe ajo me problemet e veta, dhe aty mundohet me shpjegu se cilët shpirtra e posedojnë trupin e njeriut dhe si mund të pastrohesh nga këto shpirtra apo nga këto demon, edhe se si të kthehesh. Për shembull, kam lexuar librin Dianetics, që është libri i Scientology, edhe aty thuhet që në tokë pas ka ardhur Xenu, një farë perëndi, jo një farë perëndi, po një kështu si shpirt alien, bashkë me miliona shpirtra të tjerë, dhe këta jetojnë në tokë, e torturojnë shpirtin e njeriut, dhe ti duhet bësh seanca psikoterapie, seanca kështu Scientology për të shtiru nga ato. Pra, po du të them që VIP-at janë njerëz vulnerabël, sepse ashtu siç e kemi pa dhe me VIP-a shqiptar, nuk janë gjithmonë njerëz të cilët janë qëndrueshëm mendërisht, ose nuk janë njerëz që kanë një taban të fortë moral apo mendor apo ideologjik. Janë njerëz me dobësitë e tyre, janë artistë, janë njerëz të luhatshëm, janë njerëz të cilët kanë kreativitet të lartë, po mund të kenë edhe dobësi të larta nga substancat e tjera dhe prandaj është e lehtë që të bien prej. Po mendoj se pse asnjëri që është super i suksesshëm nuk ka simbolik pozitive, po të gjithë e kanë negative, të gjithë e kanë devianca, të gjithë e kanë kulte, të gjithë e kanë sadizëm, iluminatizëm apo vëre emrin çfarë duash, po një që ti thoj unë vlla jam i krishter devot, unë jam musliman devot, unë jam ortodoks devot, nuk ka njohur në një që tjetë super i famshëm siç janë të gjitha të tjerë. Mendoj se i menjanojnë, për shembull doli Mark Wahlberg edhe doli me kryqin të balli, edhe tha unë nuk e mohoj fenë time. Mark Wahlberg ka bërë lloj-lloj filmash, kështu nuk është në i krishter i devotshëm, po thjesht e pranoi fenë e vet dhe doli e than media, po nuk është u bë ndonjë lajm i madh, edhe kam përshtypjen se nëse ti del e thua që unë jam i krishter apo unë kam një jetë të tillë që respektoj Perëndin, e kam një martesë normale të suksesshme dhe kam një jetë të rehatshme, jo të rehatshme, si ta them, një jetë normale, po themi konservatore apo të moralshme, jo vetëm që nuk bën lajm, po fillojnë edhe të spostojnë disi. Domethënë ajo që don showbizi prej teje është që ta shesësh komplet veten tënde, jo shpirti, po të shesësh emocionet e tua, ti është sa më skandaloz, të bësh gjeste dhe ta humbësh, si më thënë, vetveten në mënyrë të tillë që ata të shesin një produkt. Shiko vetëm Big Brotherin për shembull. Ti e shet trupin tënd, i shet historitë tua më të thella dhe më personale familjare, ato që ti i flet ose me psikologun që ka detyrimin e sekretit profesional, ose me ndaj prift ose hoxhë ose njëri super të besuar që ti i tregon traumat e tua. Në fakt njerëzit aty dalin i thonë televizor para miliona njerëzve, cilët i marrin për keq, i gjykojnë, i stërgjykojnë, e shkatrojnë vetveten, pse? Kot për famë, për të bërë famshëm, sepse mendojnë se do të bëhen suksesshëm, do të fitojnë para nga ai reality show, apo do t'ju përmirësohet jetesa. Dhe shesin seksin, e shesin dalin duke qajt, dalin në format e tyre më të dobta, pra e shesin për ditëshmërinë e vet. Dhe kjo është një farë shitje shpirtit, dhe kjo nuk ndodh vetëm Big Brother, kjo ndodh E pralë, po cila është etnia që të shtyn? Cila është ajo etni që të shtyn të nxjerrësh anën tënde më të keqe, të nxjerrësh të jesh materialist, të jesh seksist, të shpërndash të gjitha gjërat që të kanë dalë ty me të gjithë botën në vend që t'ja refeje priftit apo tjetër. Normalisht kjo që po thua ti, e gjithë kjo që po përshkruani tani, duket sikur është vepër e djallit të plot. Po unë mendoj se kjo, domethënë njerëzit joshen nga egoja vet, bien prej egos vet, bien prej dëshirave të veta, materializmit, dëshirës për të pas para, edhe për të dukur. Thjesht për të dukur, për të rënë syt njerëzve. Kemi njerëz që në Instagram, femra ose meshkuj e shesin veten dhe pastaj shkojnë e prostituohen. Pra, është egoja ajo që ja hap derën djallit apo të keqes apo ose edhe kriminaliteti. Ne po e shohim njerëz që bëjnë krime nga më të tmerrshmet. Për shembull, po ta marrësh një fëmijë
12 vjeç dhe ti thush kur të rritesh ti do vrasësh një gjyshe dhe do plagosësh një mbes, ai nuk është se ndihet i lumtur për këtë dhe entuziast, wow, mezi po pres ta bëj këtë. Po nëse merr atë fëmijë 12 vjeç dhe i thua ti do jesh i pasur, ti do kesh femra, ti do kesh makinat më të shtrenjta, ty do të adhurojnë tjerë, do të marrin si shembull, ti do jesh nuk e di lider, do jesh i pushtetshëm, do kesh pushtet mbi jetën apo vdekjen, ty do të kenë frikë. Atëherë i fëmijë mund të joshet edhe nga substancat narkotike të tjera. Dhe kjo është egoja jote i hap derën të keqes dhe aty pastaj mund të përfundosh në çfarëdo lloj mënyre. Edhe nuk e di çfarë desha të them tjetër. Lidhje me këto vipat që e përmende ti, unë mendoj se përveç aspektit të këtyre të famshmëve, të cilët bëjnë çdo gjë për famë, është edhe një aspekt tjetër që është shumë i errët dhe që është i fshehtë, ashtu si e tha Gjeleka, që iku tani. Dhe janë ca njerëz të cilët i bëjnë disa rituale shumë të fshehta, dhe janë ca njerëz të cilët edhe në dark web apo në këto hapësirat më të fshehta të internetit që nuk ka akses as policia, aty bëjnë pedopornografi, ose aty vrasin fëmijë, ose aty bëjnë krime nga më të tmerrshmet, dhe ka që i bëjnë këto krime nga më të tmerrshmet, jo vetëm për sadizëm dhe kënaqësi seksuale, por ka që i bëjnë edhe për rituale. Sepse ka njerëz që besojnë vërtet, dhe kjo është e vërtet kjo që po them, sepse është e provuar nga eksperienca, ka njerëz që besojnë vërtet se sa më të tmerrshme ti bësh disa krime, aq më shumë energji do marrësh. Edhe kam fjalën për energji negative, në kuptimin që ti do jesh i pamposhtur, ti do jesh i fortë, ti do kesh sukses. Për shembull, nuk e di nëse keni dëgjuar ju, po ka raste në Afrikë sidomos, ka njerëz cilët bëjnë sakrifica njerëzore për të pas sukses në futboll. Unë e di rastin konkret, një futbollisti nga Afrika, nuk e di Ghana apo cili vend, i cili kishte vrarë, mos gaboj, nënën e vet. Sepse mendonte se duke bërë këtë sakrificë do ketë sukses në futboll dhe do bëhet ylli i futbollit. Kjo është tipike magji e zezë. Më thënë është Kjo lidhet direkt pasaj me atë pjesën e santerisë dhe këtyre idhujve që ata kanë, sepse të tilla janë ato lloj idhuj që ata kanë. Po është definicioni i magjisë zezë. Dhe kjo nuk ekziston vetëm në Afrikë, kjo ekziston edhe në Europë, edhe në Amerikë, dhe ekziston tek disa njerëz që janë super të fuqishëm, dhe e përmendi Gjeleka, janë disa shoqëri të fshehta të njerëzve të fuqishëm të botës, të cilët mblidhen bashkë dhe bëjnë rituale degraduese për njeriu, domethënë nga më të ndyrat, sepse mendojnë se kjo ju jep një farë fuqie. Për shembull, kemi atë filmin Ice White Shot i Kubrickut, ai flet për orgjitë seksuale, në fakt, nuk është se flet për sakrifica apo për rituale të degradimit, po edhe aty shikohet se si seksi nuk është vetëm seks. Domethënë, energjia seksuale e përmend edhe Crowley, që është një ndër energjitë më të forta njerëzore. Energjia seksuale, orgjia, përdoret si një kanal i okultit apo si një kanal i magjisë në mënyrë tillë që ti të arrish dhe të realizosh një ritual të caktuar. Edhe kjo shpjegon atë që po e thoje ti, se pse janë vipat, pse i bëjnë këto rituale, sepse janë disa njerëz me sa duket, të cilët ose i dirigjojnë me një farë mënyrë, ose kanë arritur ta imponojnë kulturën dominante të jetë të tillë që energjia njerëzore, seksualiteti, po themi emocionet, të përdoren dhe të jenë në funksion të tyre, ose në funksion të një rituali të caktuar, ose në funksion të një drejtimi të caktuar që ata ja japin shoqërisë. Edhe nuk e di, është pak temë gjysmë konspirative, gjysmë kështu okulte e fshehtë, por mendoj se mas paku njerëzit, siç e përmenda shumë herë, mendoj se njerëzit duhet të informohen, edhe të mbajnë syt hap, që është më minimalja. Edhe pastaj të zgjedhin në mënyrë të informuar, mos ta pranojnë informacionin shqeto, ashtu siç ju vjen. Super, pra. Unë ma mendja si për herë të parë që për flasim të temë, domethënë si për hapje, përmendëm disa gjëra, nuk i dham zgjidhje asnjë gjë, normalisht, po që besoj që një herë për një herë është mjaftueshëm, si thua ti.
Ose nëse kena gjë tjetër për të shtuar. Po dhe mendoj se do eksplorojmë akoma më shumë këtë temë, por mendoj se do ftojmë edhe persona specifik, për shembull sidomos për witchcraftin, mendoj se do ftojmë persona specifik dhe do flasim prapë për këtë temë. Super fare, pra. Okej. Ti gjëra mirë tjetër pas. Gjithë mirë. Mirupafshim gjithë.